Qindra gra dhe vajza janë bërë pjesë e tubimit që mbyll muajin ndërkombëtar të luftës kundër kancerit në Tiranë. Shpërndarja e kuponave për të përfituar një mamografi si dhe një numër vizitash klinike falas ka rritur ndjeshëm numrin e femrave pjesëmarrëse në marshim. Të pranishme në këtë aktivitet zonja e parë Teuta Topi, kryetaria e kuvendit Jozefina Topalli, nën kryetaria e Bashkisë së Tiranës Jorida Tabaku, si dhe përfaqësuese të ambasadës amerikane, bën apel për ndërgjegjësimin dhe zbulimin e sëmundjes në fazë të hershme. Drejtuesja e Shoqatës Kristiane të Grave Shqiptare vuri theksin tek mungesa e politikave dhe strategjisë së shtetit për të luftuar këtë sëmundje. Askund askush nuk ja ka dalë të korë fitore në këtë fush pa bashkuar forcat me ato të strukturave të shtetit. Por u bën kaq vite që ne po presim për një strategji shtetërore të luftës kundër kancerit të gjirit. Dhe pritjen nuk e kemi kursyer, por deri më sot asnjë lajm i mirë. E ndërkohë na mbetet vetëm të kujtojmë se nga kanceri i gjirit mund të shërohesh, por vetëm nëse e zbulon atë shpejt. Nën kryetaria e Bashkisë së Tiranës Jorida Tabaku deklaroi se bashkia po harton paketën e shërbimeve sociale, nëpërmjet të cilës do të bëhet e mundur edhe identifikimi i rasteve. Ajo që Bashkia e Tiranës është duke përgatitur është pikërisht një paketë sociale, një paketë me masa për të gjitha shërbimet sociale në mënyrë që administratorët social në mini bashki të punojnë me komunitete, të identifikojnë këto në shtresat në nevojë dhe sigurisht në bashkëpunim me spitalet, me qendrat mjekësore, ne të luajmë një rol më aktiv. Sipas të dhënave zyrtare të Institutit të Shëndetit Publik, 75% e femrave të prekura nga kanceri i gjirit e kapin sëmundje në fazën e fundit. Çdo vit në vendin tonë regjistrohen 410 raste të reja të prekura nga kanceri i gjirit.